deputat, mirë se keni ardhur në takimin e 119 Këshillit Prokuror të Kosovës. Konstatoj se të pranishëm janë gjithë anëtarët të Këshillit. Nderuar anëtar, ju keni marrë agjendën e këtij takimi së bashku me materialet. E qes në votim propozimin me pikat e rendit të ditës. Kush është për aprovimin e këtij rendi ditës, apo ka dikush ndonjë pikë për ta shtuar? A ka? Nëse nuk ka, atëherë unë kam një propozim. Me qenë se zëvendës kryesuesi i Këshillit Prokuror, zoti Daini Ismaili, është antar i Komisionit për Rekrutimin e Prokurorëve të Minoritetit Serb dhe i njëjti në ora 12 duhet me shku në Mitrovic, atëherë kërkoj që pika e 6 e rendit ditës, që ka të bëjë me raportin e Komisionit për vlerësimin e performancës së 11 prokurorëve, ku duhet të referoj zoti Dain, jetë si pikë e 3 e rendit ditës, ku si pika e 3 që ka të bëjë me kërkesën për vazhdimin dhe emërimin e anëtarëve të prokurorëve të Oleksit, jetë si pikë e 6 e rendit ditës. A pajtoheni me këtë rend ditë dhe me këtë propozim për ndryshimin e pikave të rendit ditës? Kush është për? Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatoj se KPK unanimisht e aprovon pikën e parë të rendit ditës. Pika 2 është aprovimi i transkriptit dhe i procesverbalit të takimit 118 Këshillit Prokuror të Kosovës i datës 7 korrekt 2016. A ka dikush ndonjë vërejtje për transkriptin dhe procesverbalin? Nëse nuk ka qes në votim, kush është për aprovimin e pikës 2 të rendit ditës? Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatoj se KPK unanimisht aprovoi pikën e 2 të rendit ditës, aprovimin e transkriptit dhe i procesverbalit të takimit 118 Këshillit Prokuror të Kosovës të datës 7 korrekt 2016. Tash na ka ardhur si pikë e rendit ditës raporti i Komisionit për vlerësim të performancës së 11 prokurorëve. Sa i përket kësaj pike, fjalën ja kaloj kryesuesit të Komisionit për vlerësimin e performancës së prokurorëve, zoti Daini Ismaili, për të na njoftuar më gjërësisht lidhur me këtë proces vlerësimit. Urdhëro zoti Daini. Komisija za vrednovanje rezultata rada ja mislim s obzirom da je Komisija, ja bih pozdravio predsjedavajućeg tužilačkog savjeta i članove tužilačkog savjeta kao i sve prisutne. Komisija za vrednovanje rezultata rada tužilaca dana na osnovu člana 20 paragraf 3 pravilnika o vrednovanju rezultata rada tužilaca, nakon što je 13. jula 2016. godine završila proces vrednovanja 11 tužilaca, Tužilačkom savjetu Kosova podnosi sljedeći završni izveštaj. Shodno odredbama Zakona o izmenama i dopunama Zakona o Tužilačkom savjetu Kosova, Tužilački savjet Kosova na sednici održanoj dana 29. decembra 2015. godine usvojio je pravilnik o vrednovanju rezultata rada tužilaca, koji je stupio na snagu 15 dana nakon objavljivanja, nakon usvajanja u Tužilačkom savjetu, to je 14. januara 2016. godine. Nakon stupanja na snagu pravilnika, na sednici Tužilačkog savjeta Kosova održanoj 12. februara 2016. godine, shodno odredbi člana 21 pravilnika, shodno odredbi člana 21 pravilnika, izabrana je tročlana komisija za vrednovanje rezultata rada tužilaca, te su 22. februara 2016. godine odluke o izboru članova komisije primili svi članovi komisije. Tako je komisija potom započela sa radom po već ranije utvrđenoj listi državnih tužilaca, čiji je postupak vrednovanja započet u pravcu prikupljanja informacija. Međutim, do vakuuma je došlo usled usvajanja novog pravilnika i stupanja na snagu istog, a potom u skladu sa odredbama novog pravilnika i formiranja nove komisije. Prvobitna lista vrednovanja rezultata rada tužilaca obuhvatila je 10 tužilaca. Međutim, u međuvremenu ova lista je proširena za još 2 kandidata koji su aplicirali za pozicije glavnog
i to glavnog tužioca apelacionog tužilaštva Kosova i poziciju glavnog tužioca specijalnog tužilaštva Republike Kosova. U međuvremenu je jedan tužilac koji je bio na listi odlukom disciplinske komisije udaljen sa pozicije državnog tužioca koji je nakon toga podneo ostavku, te je stoga protiv njega obustavljen postupak vrednovanja iz razloga nesvrsishodnosti. Komisija je vrednovala rezultate rada preostalih 11 tužilaca. Ja ne bi naglašavao imena zbog konfidencijalnosti, gospodine predsjedavajući, pa ću preći. Prilikom vrednovanja rezultata rada državnih tužilaca i specijalnih tužilaca, komisija je prikupila neophodne podatke od jedinice za vrednovanje rada tužilaštava iz baze podataka, zatim ranijih godišnjih vrednovanja od strane glavnih tužilaca, kao i vrednovanja koje je komisija tražila od strane glavnih tužilaca nakon što je započet proces vrednovanja rezultata rada tužilaca, podataka o samovrednovanju tužilaca, tužilačkih akata koje su tužioci sami izabrali i odabira tužilačkih akata po slučajnom izboru od strane komisije. Kriterijumi koji se komisija pridržavala pri vrednovanju rezultata rada gore navedenih tužilaca bili su ažurnost u postupanju, stručnost i uspešnost u radu, profesionalna posvećenost i saradnja. Shodno odredbi pravilnika, komisija je vrednovala rezultate rada tužilaca sa nedovoljnom, dovoljnom, dobrom i vrlo dobrom ocenom. Predmet vrednovanja rezultata rada su tužilački akti i to rešenja o zadržavanju, zahtevi za prikupljanje potrebnih informacija, rešenja o pokretanju istrage, rešenja o pokretanju pripremnog postupka, zahtevi za određivanje pritvora, zapisnici o saslušanju okrivljenih, zapisnici o ispitivanju svedoka oštećenih, zapisnici o ispitivanju svedoka, optužnice, predlozi za izricanje vaspitnih mera, s obzirom da smo imali jednog državnog tužioca koji radi u departmanu za maloletnike, rešenja o odbačaju krivičnih prijava, rešenja o prekidu istrage, rešenja o obustavi istrage, sporazumi o priznanju krivice, žalbe na presude i rešenja suda i predlozi po uloženim žalbama na presude i rešenja sudova, što se odnosi na državne tužioce apelacionog tužilaštva Kosova. Ažurnost u radu tužilaca vrednovana je na osnovu broja obrađenih predmeta u odnosu na broj zaduženih predmeta za period vrednovanja. Stručnost i uspešnost, zatim profesionalna posvećenost u radu vrednovani su na osnovu sledećih merila: kvaliteta pisanog i usmenog izražavanja, preciznosti i razumljivosti akata i predloženih procesnih radnji, umešnost obrazlaganja pravnih stavova, odgovornosti i umešnosti prilikom zastupanja tužilačkih akata, korišćenje stručne argumentacije, uspešno prilagođavanje konkretnoj procesnoj situaciji, poštovanja prava ličnosti i dostojanstva učesnika u postupku. Imajući u vidu navedene odredbe pravilnika o vrednovanju rezultata rada tužilaca, komisija je na jedan nepristrasan i objektivan način vrednovala sve rezultate pojedinačno i sve ove 11 tužioce koji su bili vrednovani, svi su ocenjeni od strane komisije, međutim to će tužilački savet, svi članovi tužilačkog saveta primili su primerak vrednovanja navedenih tužilaca, te u tom kontekstu ja bih završio ovaj izveštaj i predložio bi tužilačkom savetu da usvoji ovaj završni izveštaj. Hvala. Faleminderit. A ka dikush ndaj pyetje për Ilenin? Urna. Përshëndetje për të gjithë. Fillimisht konsideroj që komisioni ka bërë një punë jashtëzakonisht mirë. Është pyetje më shumë e karakterit teknik, idenë. Me dokumentin e në shumë në pikën 3, me që po kemi konfidencë, është një notim që dallon nga kjo këtu në fund, a është e njëjta apo është vetëm gabim teknik. Në pikën 3, unë për prokurorin në numër 3,
se mundën me gjithë, propozimin me numër 3. Po, 3.9 është me 3.8, a është gabim teknik apo cili është vlerësimi? Točno je ovo ocena 3.91. Ipak sam hteo prvo ove tužioce. Ja sam komisija i u slovi kronološki stavila ova dva tužioca s obzirom da su prva dva tužioca u izveštaju aplicirala za glavne tužioce navedenih tužilaštva, specijalnog i apelacionog, i onda smo mi to radili, morali kao starešine, sad kako će komisija odlučiti, iz tog razloga smo mi zauzeli taj stav. Inače nije greška, ocena se tako da je. Ti përtjetër? Nëse s'ka atër, unë kam veç një pyetje për ju idejnë. Për këta nimet prokuror që ju keni vlerësu, a ka pas ndosit e tyre vetë vlerësim? Nëse ka pas, a përputën këto vetë vlerësime me vlerësime që i ka bërë prokurori tyre? Mi smo imali obrazce o vrednovanju i samovrednovanju. Međutim, imali smo i u kontekstu celokupnih tužilačkih akata koji je tužilac koje je komisija pribavila, mi smo analizirali. Sad, u nekim situacijama mi imamo, to se treba, da kažem, doraditi, nego treba se razgovarati. Ja ne bih želio kao predsjedavajući komisije za vrednovanje rezultata rada tužilaca da preuzimam tu obavezu. Mislim da je to obaveza predsjedavajućeg tužilačkog saveta i glavnog državnog tužioca. Ja bih vas, eto, hvala na ovo postavljeno pitanje, da se razgovara sa glavnim tužiocima koji bi u tom pravcu malo preciznije izvršili opis rada svakog tužioca. Mi smo imali jedan opis, da kažem, jedinstven, onda je bilo vrlo teško, pa je komisija tražila dodatne informacije, što je zaista otežavalo posao i došlo je naravno do nepotrebnog prolongiranja. Upravo iz tog razloga, a zato ja vas i u ime ostalog dva člana komisije zamolio da se u buduće porazgovara, jer ipak to je jedan proces koji ne možemo mi svi biti isti, niti imati sve mane. Hvala. Mene interesuje kako ste cijelili kriterijume poverljivosti, kriterijum etike, u redu je stručnost na osnovu onih akata koji ste dobijali, kriterijum poštovanja, dostojanstva. Jer vidjela sam da su u ocenjivanju i ti kriterijumi ubačeni. Kada se radi o etici, o dostojanstvu, mi smo imali, recimo, uvid u spise predmeta i upravo ove zapisnik o ispitivanju okrivljenog, o ispitivanju oštećenih svedoka, kroz analizu tih zapisnika mi smo vidjeli kroz postavljanja pitanja od strane tužioca koji vodi istragu kakvo je njegovo, koliko on poštuje ljudska prava i dostojanstvo svakog učesnika u postupku. A u vezi etike, etika je jedan širok pojam, međutim nije to samo ponašanje unutar tužilačkog sistema, unutar kancelarije tužilaštva gde tužilac koji se vrednuje radi, međutim tu imamo kriterijume kako njegovo ponašanje kako u kancelariji, tako i izvan kancelarije. Sa i përket vlerësimit të etikës të prokurorëve, edhe sjelljes së pajishme, Komisioni për vlerësimin e performancës së prokurorëve, në bazë të rregullores për vlerësimin e prokurorëve, ka të drejtë me kërku edhe nga zyra e prokurorit disiplinar të gjitha informacionet lidhur me sjelljen e etikës të një prokurorit edhe sjelljen brenda zyrës edhe sjelljen jashtë zyrës. Po njëkohësisht edhe kryeprokurorët e prokurorive përkatëse duhet në raportin e vlerësimit të prokurorit të japin karakteristikat lidhur me sjelljet e një prokurori të etikës. Po në praktik i kemi shpesher, derisa kom qenë në anëtarë e komisionit, po mendoj që ajo praktik vazhdon ende që vlerësimet e kryeprokurorëve sa i përket sjelljes të etikës dhe sjelljes të pajishme të prokurorëve i kanë dhënë në shumicën e rasteve pozitive.
edhe nuk kanë gjetë kurfar shkelje nga ana e prokurorës sa i përket etikës. Kjo është një kategori morale, e cila është me të vërtet vështirë më vlerësu, por në bazë të ligjit të Këshillit Prokurorit të Kosovës, gjithë kryeprokurorët janë të obliguar që në çdo ankesë për sjelljen e pahishme të një prokurori të procedohet në zyrën e prokurorit disiplinor. Unë e di që kjo nuk bëhet për krejt kryeprokurorëve, por të ardhmen duhet të bëhet krejt kryeprokurorëve. Edhe një sugjerim për Komisionin për vlerësimin e performancës. Vlerimi tha që duhet me bë vetë vlerësimin në bazë të rregullave secili prokuror, po edhe vlerësimi i kryeprokurorit. Shpeshherë ndodh që mos mu pajtu, mos me ardhë në përputhje vlerësimi i kryeprokurorit me gjendjen faktike të cilën e qet Komisioni për vlerësimin e performancës. Atëherë duhet mu njoftu edhe Këshilli Prokurorit i Kosovës, edhe kryeprokurori i shtetit që mund ndërmarr edhe me punën e atij kryeprokurorit. S'mundën kryeprokuror me dhënë një vlerësim i cili krejt në kundërshtim me vlerësimin e Komisionit të performancës. E kemi këtu një rast ku e pa që pikën e ka 2.21, por vlerësimi i kryeprokurorit ka qenë shumë i mirë, ndërsa konstatimi i Komisionit për vlerësimin e performancës ka gjetë shumë shkelje nga ana e një prokurori, që na edhe kemi iniciuar procedurën edhe për atë prokuror. Ndoshta duhet këto ju mi evidentu, edhe mandej na mu marr me ata kryeprokurorët që nuk e japin në mënyrë objektive vlerësimin për një vartës të vet. Kjo është përbajtja. Zahvaljujem se gospodine glavni tužioče, svakako mi smo to konstatovali u vezi tog propusta, međutim svakako da je vaša sugestija i vaš predlog, to će komisija svakako uzeti u obzir i to će biti obaveza komisije da tako ubuduće postupa. Disciplinske komisije to. Vetëm edhe një sugjerime. Ne kemi raportin edhe formularin për vlerësimin e prokurorit. Ndërsa sa e kum pa unë në ato raportet për vlerësimin e prokurorëve e kemi një pika, nëso pika 8, edhe vlerësimi i kryeprokurorit, kur vlerësohet puna drejtuese edhe menaxheriale e kryeprokurorit. Ndoshta duhet me bën një formular posaçëm për vlerësimin e kryeprokurorëve, se jemi duke u afruar tek koha kur kanë me i në riemërim të gjithë kryeprokurorëve. 13 ditë para të më skadu mandati i kryeprokurorëve, dini që në fund vitit u skadon, kështu që duhet ndoshta Këshilli me pru një vendim, me pru një formular me bën atë posaçëm për vlerësimin e kryeprokurorëve, sa i përket punës edhe kritereve menaxheriale drejtuese të atyre kryeprokurorëve. Dikush tjetër fjalën? Pra, Komisioni për vlerësimin e performancës është njëri ndër komisionet, mos thonë komisioni më i rëndësishëm në kuadër të Këshillit. Sugjerimet tona konsideroj se janë të mirën e përgjithshme të punës, përmirësimin apo në reflektimin e cilësisë të punës. Ky komision duhet të jetë i kujdesshëm, duhet përshkruaj gjithçka që sheh, duhet shkruaj kur gjë mirë abstrakte ose me amendje, pa thjesht në ton konkret, diçka për në një rast që ju keni vlerësuar, po nuk është arsye nëse thuhet se unë kom kërku pej talëzojnë një kryeprokurorit informacion për prokurorin e zyrës tij dhe s'm ka kthyer dhe kur gjë kërkuj. Duheni me na njoftu me kohë për gjithë ato që ndodhin. Atëherë, nëse s'ka dikush diçka, qes për votim, kush është për mua aprovu raporti i Komisionit për vlerësimin e performancës së 11 prokurorëve? Kundër, s'ka abstenim, s'ka konstatoj se KPK unanimisht aprovon pikën 3 renditës raporti i Komisionit për vlerësimin e performancës së 11 prokurorëve. Në qenë se zoti Dain, si që lejmërova dhe më herët, është i angazhuar si antar i komisionit, atër këtë duhet me shku në kemi forum për me vazhdu matutje në vjetë në Këshillit. Je i lirë, faleminderit shumë. Të konstatohet se në ora 10:25, prokurori gjithsesi antar i Këshillit i Dain Ismojdi e lën vjetën e Këshillit për shkak të angazhimit që ka si antar i komisionit. Pika 4 është rregullorja numër 07/16 për procedurën disiplinore për anëtarët e Këshillit Prokurorit të Kosovës. Në kuadër të plotësimit të legjislacionit të sistemit prokurorit të Kosovës, pas ndryshimeve ligjore që kanë ndodhur vitin e kaluar me ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Këshillin Prokurorit të Kosovës, sot e kemi për diskutim rregulloren për procedurën disiplinore për anëtarët e Këshillit Prokurorit të Kosovës. Sa i përket kësaj çështje, në vitin 2012 është miratuar kodi etik për anëtarët e Këshillit, si dhe ligji për Këshillin. Neni 11 i këtij ligji ka përcaktuar disiplinimin e anëtarëve të Këshillit, mirë po,
pa përcaktuar një procedurë të qartë veprimit të disiplinimit të anëtarëve të Këshillit. Andaj Komisioni për Çështje Normative, duke u bazuar në nenin 11 ligjit për Këshillin, ka hartuar rregulloren dhe sot e kemi para vetes me të cilën qartësohet procedura për hetimin dhe sjelljen të pahishme të anëtarëve të Këshillit Prokuroria të Kosovës dhe zhvillimi i procedurave disciplinore ndaj tyre. Për më tepër fjalën ja kaloj kryesuesit të Komisionit për Çështje Normative, zotit Bari Hyseni. Rruga Bari. Faleminderit, kryesues. Një nga objektivat e Këshillit Prokuroria të Kosovës ka qenë që të nxjerrë një rregullore e cila do të ndikon pozitivisht në procedurën e disiplinimit të anëtarëve të Këshillit Prokuroria të Kosovës. Ky ka qenë obligim dhe ne në objektiva dhe në vizionin tonë kemi pasur që sfoku për këtë vit ta përfundojmë këtë rregullore. Si Komision për Çështje Normative kemi arritur që sot ta kemi domethënë në agjendën e Këshillit Prokuroria këtë rregullore, e cila konsideroj që është rregullore e cila i plotëson standardet e larta edhe sa i përket profesionalizmit, por edhe sa i përket çështjes se si do të sillen në të ardhmen një antar i Këshillit Prokuroria të Kosovës me detyrat e përgjegjësitë që i ka, qoftë ato kushtetuese apo ligjore. Çka përmban në parim rregulloria? Parimisht rregulloria përmban parimet e sjelljes së pahishme, të cilat parime i parashojnë kodi etikës, i cili është në fuqi që nga viti 2012 dhe natyrisht i përmban edhe parime tjera të cilat dalin si rezultat i të gjitha akteve tjera nën ligjore që kemi në fuqi. Sipas kodit të etikës, por edhe sipas dispozitave ligjore bazike mbi të cilën është nxjerrë kodi i etikës, sjellja e pahishme në kupton domethënë çdo veprim i cili është në kundërshtim me kushtetutën, ligjin dhe çdo shkelje të paraportë me kodin e etikës, një kod i cili është në fuqi nga viti 2012. Si mund të filloj procedura kundër etikës apo shkeljeve të etikës së një antari të Këshillit Prokuroria të Kosovës? Ajo mund të bëhet në dy raste, sipas ankesës nga ndonjë subjekt dhe sipas detyrës zyrtare apo ex officio që quajmë ne. Cilat janë pasojat që mund të lindin nga një procedurë? Pasojat mund të jenë me mosën e qortimit, një mosë e cila vjen në shprehje për shkeljet e lehta, mosën e pezullimit nga detyra për një kohë, mosën domethënë mos me qenë pjesë e agjendës në Këshillin Prokuroria për një kohë, derisa të merret vendimi përfundimtar për mosën e fundit që konsiderohet mosa më e rëndë propozimi për shkarkim. Kjo rregullore njeh edhe çështjen e ankesës. Në rastin e parë, kur është fjala për dy mosat e para, për çështjen e qortimit dhe pezullimit, ankesa e detyruar kryesuese të Këshillit Prokuroria, ndërsa në rastin e tretë, kur vjen në shprehje propozimi për shkarkim, eventualisht qoftë të antarit prokuror në Këshillin Prokuroria apo antarit jo prokuror që duhet bëjnë nga Kuvendi i Kosovës, i drejtohet Gjykatës Supreme të Kosovës. Edhe pse deri më tani Gjykata Supreme e Kosovës nuk ka bën një rregullore decidivisht për këtë çështje në konsultim me Gjykatën Supreme të Kosovës, ajo është e gatshme që në çfarëdo rasti që paraqitet me hartu, më pastaj me bërë praktik, edhe për këto raste, sepse të tjetër praktikë duhet në zhvilluar ndaj antarëve të Këshillit Gjyqësor. Kush e themelon komisionin, është çështje ligjore, komisionin e themelon kryesuesi. Ne kemi paraparë një përbërje të komisionit e cila nuk do të pengoj efikasitetin apo punën e Këshillit Prokuroria të Kosovës, dhe ky komision do të jetë dy antarë nga radhët e Këshillit Prokuroria, ndërsa një antar
do të jetë nga zyra e kryeprokurorit të shtetit dhe me vetmin qëllim, duke marrë parasysh që ne kemi forumin në 9 antar, të mos bim në situatë që Këshilli Prokurorit të Kosovës për shkak të forumit mos ketë mundësi me mbledh. Po konsiderojmë se nëse do të ishte një antar i Këshillit Prokurorit subjekt i procedurës disiplinore, atëherë dhe 3 antar që janë parashihet me rregullore që duhet të jenë në komision, do të ishte e pamundur që fillohet procedura disiplinore. Prandaj për me ikë kësaj situate kemi propozuar dhe ka qenë jemi munduar dhe kemi arsyetuar dhe në fund kemi pajtuar dhe në vonuar me mish ndërkombëtar që të jetë nga zyra e kryeprokurorit të shtetit, duke marrë parasysh që të njëjtit nuk kanë konflikt. Të drejt për drejt me prokurorët nuk kanë edhe lëndë për çdo ditë që e marrin dhe do të jenë në pozitë pak më të mirë. Përjashtimisht kështu është rregulluar çështja e disiplinimit të antarëve të Këshillit dhe konsideroj që nëse dikush ka nevojë për ndonjë sharrim më detaj, jam në gjendje me pauna të mëdhisë të me vonë sharrim. Faleminderit shumë. A do dikush fjalën, a ka dikush në pyetje në ai? Ndoshta veç për një qartësi, unë kështu, kur është një pyetje komisioni që përbohet prej 3 vetave, edhe marrja vendimit, nëse ka një abstenim, ose 2 votojnë, një është për, një është kundër, është e rregulluar kjo në parim sipas ligjit procedurës të shërbimit civil apo? Ja, është rregulluar me kryesues në parimin e përgjithshëm, domethënë vendimet komisioni merr me shumicë. Domethënë me shumicë votash, ndërsa vendimin e Këshillit e kemi të rregulluar me rregullore të tjera. Prandaj, prej 3 antarëve, vendimi do të merret me shumicë të votash, që nënkupton 2. Nëse votojnë 2, vendimi merret dhe del në Këshill më pas Këshillit vendos. A ka dikush ndaj pyetje tjetër? Po, zoti Bari, kështu sa i përket parashkrimit këtu është para pa për periudhën sa ka mandat antari i Këshillit apo parashkrimi këtu? Jo, këtu nuk e kemi rregulluar çështjen e parashkrimit, se konsideroj që ajo do të lidhet vetëm me mandatin e antarit të Këshillit, ndërsa nëse shkeljet do të bëhen eventualisht me statusin e tij si prokuror, do të përgjigjet këtë në procedura të tjera përmes komisionit të përhershëm disiplinor që kemi në kodin të Këshillit Prokurorit. Atëherë, nëse dikush tjetër s'ka pyetje, kush është për aprovimin e rregullores? Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatoj se këtë unanimisht aprovon pikën 4, rregulloria numër 072/2016 për procedurën disiplinore për antarët e Këshillit Prokurorit të Kosovës. Pikën 5, propozimi për ndryshimin dhe plotësimin e rregullores numër 01/2015, birorën dhe veprimtarinë e bordit drejtues të projektit Teksmil. Këshilli ka miratuar rregulloren birorën dhe veprimtarinë e bordit drejtues të projektit Teksmil, në bazë të së cilës përcaktohet mënyra e punës së bordit drejtues të projektit. Pas ndryshimeve ligjore që kanë ndodhur vitin e kaluar me ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Këshillin Prokurorit të Kosovës, bordi drejtues i projektit na është drejtuar me një kërkesë që kjo rregullore të plotësohet, ndryshohet në harmoni me ndryshimet ligjore. Komisioni për çështje normative në mbledhjen e fundit ka trajtuar këtë kërkesë bordi drejtues të projektit dhe për më shumë ja kaloj fjalën kryetarit të komisionit, kryesuesit të komisionit për çështje normative, zotit Bari Seli. Bari. Faleminderit kryesues. Komisioni për çështje normative e ka dhënë propozimin që të bëhen ndryshime, janë 3 ndryshime, të cilat i kërkon rregulloria e re për shkak të ndryshimeve të reja ligjore që kanë ardhur, ku në vend të kryeprokurorit të shtetit, që njëkohësisht para ndryshimeve ka qenë edhe kryesuesi i Këshillit, tani është kryesuesi i Këshillit, dhe në vend të drejtorit që ka qenë drejtorit të sekretariatit që ka qenë në zyre të kryeprokurorit të shtetit, tani ka kaluar në sekretariat, këto janë ndryshime ligjore dhe ne i kemi kaluar, dhe çështja e tretë e kemi ndruar edhe përbërjen e forumit për faktin që kanë qenë 5 antarë për ta përbërë forumin dhe e kemi konsideruar që do të ishte e pamundur që çdo herë 5 antarë, pasi që Këshilli Drejtuesi ka 5 antarë, dhe do të ishte e pamundur që me këtë forum me zhvillu për shkak të mungesave të arsyeshme në ndonjë çështje për ndonjë tema apo ndonjë smundje, dhe kemi lënë në 3 antarë që konsiderojmë që i plotëson kriteret. Në 3 antarë munden me marrë pjesë
në mbledhje nuk bakër. Ka qenë edhe propozim, edhe i Këshillit Gjyqësor dhe konsideroj që edhe ne kemi kalu sepse s'kemi pas ndonjë pengesë serioze. Që janë domethënë këta ndryshimet që kanë kaluar në komision për çështën e madhe. Faleminderit. A do ndikush fjalën ka ndaj pyetje? Nëse jo, atëherë kush është për aprovim? A ka kundër? Abstenim s'ka, kundër s'ka. Konstatoj se KPK unanimisht e aprovon pikën 5, propozimi për ndryshimin dhe plotësimin e rregullores numër 09 për 2015, mbi rolin dhe veprimtarinë e bordit drejtues të projektit TEK-SMET. Pika 6 është kërkesa për aprovimin e vazhdimit të mandatit për 17 prokuror dhe miratimin e propozimit për emërim të një prokuror të Oleksit. Nderuar si që jeni ndjeni, mandati i Oleksit është vazhduar edhe për 2 vitet e ardhshme, andaj prokurorët që kanë qenë duke punuar deri me datën 23 qershor 2016 duhet t'ju vazhdohet mandati edhe për 2 vitet e ardhshme. Kryesuesja e divizionit ekzekutiv në Oleks, zonja Jaroslava Novotna, na është drejtuar me kërkesë për vazhdimin e mandatit të 17 prokurorëve që punojnë kuadër të Oleksit, si dhe miratimin e propozimit për emërimin e një prokurore të Oleksit, andaj ne sot duhet marrim vendim për aprovimin e vazhdimit gjithsesi të dërgojmë të presidentit që të konfirmohet emërimi i këtyre prokurorëve, ndërsa për njërin prokuror rekomandojmë që të konfirmohet vazhdimi, kurse për njërin rekomandojmë emërim. Bashkangjitur në material i keni shkresat e zonjës Novotna, së bashku me listën e prokurorëve që duhet të aprovohet. Vazhdohet mandati dhe prokurorës që duhet të rekomandohet te presidenti emërimi si prokurore e Oleksit. Pra ju në materialet e juve i keni kërkesën, i keni edhe listën e prokurorëve, është një listë për 17 që kërkuat për t'ju vazhdu, kurse kemi edhe një listë veçantë, ku ka të bëj vetëm me një person, me një prokurore të re, e cila duhet t'i rekomandohet presidentit për emërim si prokurore e Oleksit. A ka dikush me diskutu lidhur me këtë pikë të rendit? A do dikush fjalën? Atëherë ne e kemi bazën ligjore për vazhdimin e mandatit të Oleksit dhe kjo është e rregulluar me ligjin numër 05/102 që ka të bëjë me ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare mes Republikës Kosovës dhe Bashkimit Evropian për misionin e Bashkimit Evropian për sundim të ligjit në Kosovë. A do dikush me marrë fjalën me diskutu? Nëse jo, atëherë kush është për aprovim? A ka kundër? Abstenim s'ka, kundër s'ka. Konstatoj se KPK unanimisht aprovoi pikën 6 të rendit ditës, kërkesa për aprovimin e vazhdimit mandatit për 17 prokurorë dhe miratimi i propozimit për emërim të një prokuror të Oleksit. Në vijim mbledhja e Këshillit do të jetë mbyllur për publikun pasi që kemi si pika të rendit ditës 4 raste disciplinore. Faleminderit.